Gjithashtu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sa dy gjëra nëse i bëjnë njerëzit, Zoti do t'i fusin në xhenet dhe do t'u afali gjunahet. Të thonë mas çdo namazi 10 herë subhanallah, 10 herë elhamdulillah, 10 herë Allahu Akbar, 10 herë la ilaha illallah, 10 herë Allahu Akbar, fa hunna 50 janë 50, po tek Zoti shkruhen 500. E nëse njeriu këtë e bën në çdo namaz, në çdo namaz shkruhen tek Zoti 1500, në çdo namaz nuk kuptohet mbas namazit farz. Shkruhen tek Zoti 1500, sepse shpërblimi tek Allahu është 1010 minimali. E kur shkon të flej gjumë dhe thot subhanallah 33, elhamdulillah 33, Allahu Ekber 34, thot 100, po tek Zoti shkruhen 1000, pastaj thot 2500. A ka njëri mbi sipërfaqen e tokës që mund të bëjë 2500 gjunahe në ditë? Do më thënë se njeriu kur e përmend një herë Zotin, i shkruhet një sevap, i shkruhet një shpërblim. E kjo e mirë dhe sevap dhe shpërblim që ai bën, do më thënë se e fshin një mëkat dhe gjunat njeriu. Tha pejgamberi alayhis salatu wasalam, të leta për t'i bërë, po njerëzit nuk i bëjnë. Tha në pejgamberi Zotit, po pse? Pse nuk i bëjnë njerëzit kur janë kaq leta? Tha pejgamberi alayhis salatu wasalam, kur njeriu pikrisht do t'i bëj këto gjëra, i vjen shejtani dhe i kujton gjëra të tjera. Për këtë arsye po ti shohësh njerëzit sa po falet farzi më një herë çohen këmbë dhe vrapojnë, sepse ju kujtohen gjëra të tjera. Dhe shejtani nuk do që ta marrin shpërblimin. Që ne zakonisht për shembull mas namazit themi 33 33 33 dhe cintën themi la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa hamdu la kulli shay'in qadir. 100 shumëzim për 10 1000 në 5 namaze 5000. 100 herë para gjumit 6000. Pse ka në një prej nesh që bën 6000 gjunahe në ditë, s'ka një prej nesh që mund të bëj 6000 gjunahe në ditë. Mirë po shejtani në atë moment kur ai duhet përmendi Zotin, i kujton gjëra të tjera, madje edhe në gjumë kur duhet përmendi Zotin, i kujtohen muhabetet e ditës apo inatet me të tjerët dhe harron ta përmendi Zotin xhella xhelaluhu. Për këtë arsye i dërguar Allahu sallallahu alajhi wasallam tha: kelimetani, khafifetani ale lisani, thëkiletani, filmizani, habibetani, illa rrahman, subhanallahi l'azim, wa bihamdihi, subhanallahi, wa bihamdihi. Tha dy fjalë të leta për gjuhën, po që peshojnë shumë në peshojnë në ditës kiametit, që Allahu Gjellë Gjellalu i do shumë, subhanallahi l'azim, subhanallahi, wa bihamdihi. Subhanallahi l'azim, subhanallahi wa bihamdihi. Pra njeriu në këtë lloj forme të përmendjes Zotit, në këtë lloj adhurimi, nuk ka nevojë të jetë me abdes, nuk ka nevojë të rinë këmbë, nuk ka nevojë të drejtohet nga qabja, nuk ka nevojë të jetë i pastër. E rëndësishme është ta përmendë Zotin xhelal xhelaluhu. Kana yadhkurullaha fi kulli ahyinihi. I dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam e përmendte Allahun xhelal xhelaluhu në të gjitha rastet, në të gjitha format. Kjo formë përmendjes Zotit xhelal xhelaluhu, pra duke thënë subhanallah, në Kur'an është përmendur shumë herë, aq herë saqë Allahu xhelal xhelaluhu e përmend për veten e tij në të trija kohët. Thot Zoti i Madh: "Subbaha lillahi ma fi s-samawati wa ma fi l-ard." E ka vlerësuar nga çdo emet Allahun dhe e ka lavdruar Allahun çdo gjë që është në qiell dhe në tokë, dhe ka thënë yusabbihu lillahi ma fi s-samawati wa ma fi l-ard. E madhron dhe e vlerëson dhe e lavdron Allahun dhe e vlerëson atë nga çdo emet, çdo gjë që është në qiell dhe në tokë, dhe ka thënë në formën urdhërore subbihu isma rabbikal a'la. Vlerësoje, lavdëroje, madhëroje Zotin tënd, sa i është më i larti, ai është meritori.